Rita Gjeka dhe Xhevahir Zeneli rikthehen pas 35 vitesh në qytetin e Përmetit. U desh ftesa e Bledi Manës, organizatorit të festivalit Nona, që të bënte bashk çiftin e aktorëve, të cilët luajtën rolet kryesore në filmin Shkëlqimi i Përkohshëm. Është ndjesie veçantë të rikthehesh pas kaq vitesh në këtë qytet, që na ka pritur me shumë dashuri në ato kohra dhe po vazhdon të ruaj dhe të përcjellë traditën e mikpritjes, u shpreh aktoria Rita Gjeka, teksa shtoi se ruan kujtime shumë të bukura nga ky qytet. Kisha një lloj emocioni që unë nuk di më e përkthy. Në fakt nuk di. Nuk di pse jam e emocionuar, vjen gati me kjo, sepse 35 vjet më parë të këto shkallat këtu, më nuk kena pas një plan. Trimër, nuk zi, nuk di as si më e sfigu, vetë më një herë sa hinë më an tek në qytet. Ato shkallat aty më kujtojnë për herë. Më kujtojnë shumë gjëra, më kujtojnë shumë njerëz. Sidomos mrena vetes kam atë njësinë e jashtë zakonshme të dashnisë që mu më kanë falë këta njerëz. Sepse nuk e di, po kam i denjë që unë ju dukë shasi prej shumë largë. Të i kanë Shkodrane, këta me konsideroshin si njeri që jetonë shumë largë. Teksa kujton ato vite të arta për karrierën e tij, aktori dhe humoristi Xhevahir Zeneli me shaka thot se mikpritja përmetare e bëri atë që ta donte jo vetëm qytetin dhe njerëzit, por edhe pijet tradicionale. Më duket një qytet magnet, më thith dhe është e pamundur që mos kaloj një herë gjatë verës nga kjo rrugë e bukur që lidh me qytetin tim të bukur të Kolonjës, rruga Përmet Ersek. Çuditërisht unë Përmetin e kam pasur që në fëmijëri, që në vitet e gjimnazit, një nga ëndrat e mia, sepse më ka pëlqyer shumë që kur kam ardhur herën e parë, edhe pasaj çdo vit vinja në pushimet e verës, mbasi unë jam nip përmetar, dhe më kam pasur një hallë këtu edhe vinja shpesh, më pëlqente shumë. Edhe pse formalisht kur mbaruam shkollën e lartë na pyesin ku ke dëshirë të punosh, mbas Tiranës çuditërisht kam vënë Përmetin. Aktorët shprejnë vlerësimet e tyre për festivalin Nona. Faleminderit shumë organizatorve që ju vajti mendja të naftonin me këtë shoqen dhe motërën time. Kjo filles, në është ta quim këtu në Përmet, ka arsy, sepse këtu janë njerëzi me zemër shumë të madhe. Unë prapë emocionohem, sepse kam hasë në nana, në mike, që i kam humë gjatë jetës, dhe tash e një sa e rëndësishme është me rujt atë miqësinë. Festivali Nona, përveç se ofron traditë, mikpritje, kulinari, artizanate, muzikë popullore dhe të zhanërave të ndryshme, bashkon njerëz nga mbar trevat shqipfolse.